Nga Davosi, presidentja Vjosa Osmani ka ndarë detaje nga ceremonia e bolit të paqes, si dhe ka folur për bisedën e saj me presidentin amerikan Donald Trump. E pyetur se çfarë tha në bisedën që ajo pati me presidentin amerikan Donald Trump, Osmani tha se kreu i Shtëpisë së Bardhë përcolli një mesazh për Kosovën dhe shtoi se ishte bisedë shumë pozitive që nisi në samitin e OKB-s në shtator. Sakaj që Osmani sqaroi se pse përfaqësoi ajo Kosovën dhe jo kryeministri Albin Kurti, duke shprehur se kushtetuta e Kosovës parasheh që politikën e jashtme e udhëheq presidenti, megjithatë ajo theksoi se aderimi i Kosovës në Bordin e Paqes ishte fitore edhe për të, edhe për kryeministrin. Patët një bisedë me presidentin Trump gjatë ceremonisë. Çfarë u tha në atë bisedë? Ishte një bisedë shumë pozitive për Kosovën dhe për qytetarët e saj. Ka qenë një bisedë që ka filluar në samitin e OKB-s në New York më 28 shtator. Pse e përfaqësuat ju Kosovën dhe jo kryeministri Albin Kurti? Sepse kështu e parasheh kushtetuta e Kosovës, sepse tek ne presidentja udhëheq politikën e jashtme, edhe kryeministri është këtu në Davos, por ne kemi detyrat e ndara, megjithatë sukseset I kemi të përbashkëta. Ishi të ulur pranë presidentit, si u përcaktua kjo dhe pse zgjodhet ngjyrën e kuqe në veshje? Ishin rregulla të përcaktuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe ulja dhe nënshkrimi çdo rregull protokolli është caktuar nga Shtëpia e Bardhë. Sa I përket ngjyrës së kuqe në veshje, është ngjyra ime e preferuar, një ngjyrë që e dua shumë, ka thënë ndër të tjera Vjosa Osmani.